Olta Gjashka duket se ja ka hedhur sërish pash ndonse ka dyshime se është në kushtet e konfliktit të interesit. Prej afro një viti, Partia Demokratike ka dorëzuar në kuvend një kërkesë për të hequr asaj mandatin e deputetes, sepse burri i ka dalë investitor strategjik dhe ka përfituar prona në bregdet. Sipas ligjit ky është konflikt interesi. Partia Socialiste e shpëtoi një herë dhe po bën gjithçka për ta shpëtuar sërish. Socialistët votuan në kuvend kundër heqjes së mandatit, por PD-ja ankimoi në kushtetuese dhe kjo e fundit i rrëzoi socialistët. Sipas kushtetueses, ligji e thotë qartë se kuvendi e dërgon në kushtetuese rastin dhe është kjo e fundit që vendos. Për këtë arsye u dha ultimatum që kuvendi të rivotoj kërkesën e PD-s dhe ta dërgoj në gjykatë rastin.